Qyteti bregdetar shënoi mbrëmjen e së premtes, një val të dytë proteste, e cila u shoqërua me momente tensioni, ndërkohë që si pasojë e protestave u dëmtua pjesërisht dekori festiv i qytetit. Dhjetra të rindur sak, por dhe gra dhe vajza, janë bërë bashkë në protestën e dytë realizuar në qytetin e Durrësit. Protesta u zhvillua mbrëmjen e djeshme, e cila është përndarë në disa pika të qytetit, ndërkohë që protestuesit kanë përsëritur thirrjet, drejtësi për Klodianin, poshtë diktaturës e të tjerë. Shimi me qëri në duar dhe me disa protestues që mbanin mbi sup flamuri kombëtar, nisi fillimisht nga sheshi Liria dhe vazhdoi përgjatë rrugës Aleksandër Goga, drejt policisë së qarkut. Gjatë shvendosjes në një vend në tjetrin, në disa pika, pjesëmarrësit u vun flakën kontenierve të mbetjeve, ndërsa për disa minuta është bllokuar dhe qarkullimi rrugor. Për disa momente, protestuesit u ndalën përpara organit të prokurorisë së rrethit Durrës, ku përsëritën thirrjet. Policia e Turpit, policia nuk dhunon e të tjerë. Me momente tensioni, është shoqëruar më pas protesta përpara drejtorisë së policisë së Durrësit, ku disa pjesëmarrës kanë tentuar të hedhin shashka në drejtim të organit blu. Rreth orës 19:40 minuta, ndërsa duke i që pjesëmarrësit po shpërndaheshin qetësisht, një pjesë e tyre u drejtua në sheshin Liria. Ata shkatëruan dekorin e festave. Pemës së vitit të ri i është vënë flaka, po kështu janë dëmtuar dhe pjesë të tjera të zbukurimeve të qytetit. Efektiv të shumë të policisë së rendit formuan një mbrez mbrojtës përpara institucionit të bashkisë, duke mos lejuar protestuesit të afrohen, të cilët kanë bërë disa minuta rezistencë dhe më pas janë larguar, ndërkohë që gjithçka është kthyer në normalitet.